Banka kursimore e postës Serbisë ka reaguar sot një ditë pas operacionit policor në veri, duke bërë me dije se bëhet fjalë për ndarim të përkohshëm të funksionimit të degëve në veri të Kosovës. Në njoftimin e kësaj banke thuhet se paratë e klientëve janë të sigurta. Gjatë aksionit që autoritetet e Kosovës thanë se kishte të bënte me vendosjen e rendit dhe ligjshmërisë, u konfiskuan prova të ndryshme përfshir para. Bëhet fjalë për rreth 1.6 milion euro, rreth 74 milion dinar serb, rreth 19.500 franga dhe afro 14.000 dollar amerikan, po ashtu edhe 40 dollar australian.